Kjo video të ka gjetur sepse ke nevojë për mbrojtje nga fatkeqësitë, shoqëria e keqe, xhelozia, armiq dhe nga shejtani i mallkuar. Rri me mua deri në fund për ta pranuar lutjen që kam bërë për ty dhe dëgjoj me vëmendje. Zakonisht nuk shoh në rrjetet sociale se çfarë po ndodh, sidomos kur është fjala për lajme të këqija, por sot pa shumë gjëra që më tron ditën dhe e di që kur shoh raste të tilla është për një qëllim. Është thirrja nga Allahu që më thot vepro, bëj diçka, lutu. Prandaj vendosa ta bëj këtë video sepse po ngjej se po i vjen fundi botës. Shumë gjëra po ndodhin nëpër botë, por ajo që më tronditi më shumë ishin 3 raste. Një rast ishte një vajzë të re influencuese që u vra live në TikTok. Thuhet se ishte kurthi shoqes së saj më të ngushtë që kishte planifikuar vrasjen e saj. Prandaj njerëz të dashur, kujdes me kë shoqëroheni dhe kën thërrisni pranë vetes. Një tjetër rast është i një çifti shqiptar ku përpoq gruaja ta paraqesi burrin e saj sikur ka bërë vetvrasje, pasi burri e plagosi gruan me thik. Por këtu kishte diçka më të thellë, sepse askush nuk bën vetvrasje duke qelluar veten 7 herë me thik në trup, sidomos në shpinë dhe në qafë. Allahu na ruaj. Unë nuk jam këtu për të gjykuar, por është shumë e qartë që nuk ishte vetvrasje. Allahu është gjykatësi më i mirë dhe inshallah do ta zbulojë të vërtetën. Pra kujdes njerëz të dashur se armikun mund ta keni në shtëpi. Një tjetër rast është një familje e pasur dhe e famshme që tregonin në rrjetet sociale se sa të pasur janë, sa të lumtur, sa të bekuar e të tjerë. Por pa pritmas, fëmia e tyre 3 vjeçar u mbyt para syve të tyre në pishinën e shtëpisë. Estakfirullah, Allahu na ruaj, kjo është një thirrje për të gjithë që të ruani jetën tuaj private, të mos lavdroheni me pasuritë e lumturitë që keni, por të jetoni të përulur dhe të lumtur në heshtje. Nuk ka tjerit nevojë të shohin se sa të bekuar jeni, por mbrojeni nga syri keq, mbrojeni nga njerëz të lik, xhelozia, armiku dhe shejtani, sepse të gjithë këta ekzistojnë. Prandaj sot do të bëjmë një lutje për mbrojtje për të gjithë ata që e shohin këtë video dhe besojnë në fuqinë e duas. Pranoj me gjithë zemër dhe thuaj amin. Le të fillojmë. Audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahirrahmanirrahim. Në emrin e Allahut mëshiruesit, mëshirbërësit, kërkojmë mbrojtje tek fjalët e përsosura të Allahut nga shejtani i mallkuar, nga çdo e keqe që mund të na ndodh. Në emrin tënd o Allah, asgjë nuk mund të na dëmtoj, sepse ti je mbrojtësiu më i mirë, ti je gjithë dëgjuesi dhe gjithë diçmi. Ne kërkojmë mbrojtje tek ti kundër humbjes së mirësive tona, ikjen së sigurisë të papriturës, si dhe dënimit dhe gjithçka që të mërzit ty, o Allah. Me të vërtet kërkojmë mbrojtje tek ti nga çdo vështirësi, nga çdo ngjarje e keqe, nga sulmet e armiqve dhe fatkeqësitë e padëshiruara, dhe nga xhelozia e atyre për të mirat që na ke dhënë ti, si dhe nga syri i keq që mund të na ndërtoj. Allah na ruaj fen ton, shëndetin ton dhe familjen ton, mbrona nga çdo e keqe që mund të vinë nga njerëzit apo nga xhindët. Fshi nga zemrat tona çdo hatërmbetje dhe keq kuptim dhe poj zemrat tona të mbushura me paqe, dashuri dhe mirësi. O Allah, ti je forca jon dhe mbështetja jon, të kërkojmë mbrojtje nga ti nga shejtani mallkuar që të mos na ndëmtojë në fen ton apo në jetën ton, ose që të na pengoj të bëjmë veprime që ti ke urdhëruar, ose që të na shtyj të bëjmë veprime që ti ke ndaluar. O Allah, na ndihmon kur jeta bëhet e vështirë, na beko me më shumë se sa na duhet, mbrona kur bijem dhe jemi të dobët. Dëgjoj lutjet tona të sinqerta kur të thrasim me shpresë, mbaje dorën tënde të butë mbi ne që të mos humbasim rrugën, na fal gabimet tona o mëshirëplot dhe bëhu i kënaqur me zemrat tona që të kërkojnë ty. O Zoti i madhështisë dhe i bujarisë, Allahume amin.